Rusi u kthye në petkun e ligjëruesit të xhamisë së madhe në Prishtinë, Shefqet Krasniqi. Unë kam pasur shëndetin e Zotit të them, la, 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 të madhe të zëtë, ati ju këmë duke në të ditë. A synon të jetë sërish imam i saj dhe si do të binë bashkësinë islame të Kosovës? Kush mendon ai se mbajti larg xhamatit deri tani? Sa dëmtoi gjyqi 4 vjeçar dhe pse atij ja ka dhënë epitetin show me tendenca politike? Çfarë janë këto tendenca sot? Cili është komenti i Shefqet Krasniqit për kastën politike të vendit dhe për plasjet e saj me veten? Ndiqeni të hënën në Klan Kosova rrëfimin ekskluziv të Hoxhës që sfidon konstruktet shoqërore siç i njohim. Në zona B, me fillim në orën 21, Shefqet Krasniqi kthehet për një tjetër përshkrim të veçantë të kohës.